kohë shqetare, por ja, zonë zëtërin, do të vitani për të atërguar pak, se si do tjetë noti për ditë në sotme. Një tjetër ditë me shi, duhet të thënë. Mos e fut kot. Jo. Ah, shpresoj që jo. Vrentur, ja shikoj se është brapa nesh. Po, dakor. Kam përshtypjen që e tillë në një ditë sot. Një tjetër ditë me shi në fakt se e kemi thënë që dje. Mhm. Por nuk zgjat shumë në fakt. Sot pasdite presim për mirësi të dukshëm të kushteve të motë. Që në orët pasdites Blendi Veriu kthjellohet, Tirana mbetet me shi dhe pjesa tjetër jugore. Megjithatë, është vetëm një ditë. Ajo çfarë duhet të na shqetësoj është rënja e temperaturave sot pasdite. Dhe ditën e nesër. Megjithatë, më në detaj për të gjithë shikuesit e CNN, dita e sotme do të jetë me reshje, do të ketë ftojë të motit në pjesën e dytë të ditës. Pra, edhe në mesditë do të ndjejmë një rënje me 2-3 gradë, por rënja do të vijojë akoma e ndjeshme gjatë mbrëmjes dhe natës. Temperatura e sot kanë shënuar një rënje të lehtë në mëngjes, kryesisht rënja është ndier në veri dhe në zonat verilindore, gradualisht në mesditë në të gjithë territorin shqiptar dhe më pas në mbrëmje akoma më e thellë në gjithë Shqipërinë. Reshjet do të jenë kryesisht në formë shiu, dëbora shfaqet mbi 700 metra lartësi nga niveli i detit dhe kryesisht në pjesën e dytë të ditës së sotme. Era do të forcohet gjatë orëve të pasdites, merr drejtim verior, duke sjell masë ajrore shumë të ftohta drejt territorit shqiptar. Konkretisht për pjesën e parë të ditës së sotme kemi reshje të vazhdueshme në zonat veriore. Reshjet nuk është se pritën se asnjë shumë të mëdha, por gjatë gjithë kohës do të kemi reshje në veri, reshje dëbore në zonat e thella malore, ndërsa në qendër kemi her pas here dhe në jug gjatë pjesës së parë të ditës kemi her pas here ndalim të reshjeve, kthjellime të shkurtra kryesisht në zonat jugore. Temperaturat e mëngjesit të sotëm kanë shënuar një rënje të lehtë në të gjithë Shqipërinë, rënja është më e ndjeshme në veri, por edhe në zonat verilindore, aty ku termometri është rreth -1, -2, por përgjithsisht jemi ende në vlera pozitive gjatë shtrirjes malore të Shqipërisë. Nga 6 në 9 gradë janë temperaturat e mëngjesit të sotëm në shtrirjen perëndimore për fshirë dhe kryeqytetin. Pjesa e dytë e ditës sjell përmirësim gradual të kushteve të motit. Përmirësimi fillon në zonat veriore ku do të kemi kryesisht kthjellime dhe vranësira. Pra bëhet fjalë për pas mesditës, gradualisht pas orës 2 apo 3 kemi kthjellim të kushteve të motit në veri. Qendra dhe jugu do të mbeten me prezencë të reshjeve të herpashershme. Gjatë gjithë ditës së sotme, pra nga mëngjesi deri afër mbrëmjes, kryesisht në qendër dhe në jug do të kemi rrëbeshje të herpashershme. Termometri mesditës së sotme shënon një rënje të ndjeshme, zbret maksimumi në 6 apo 7 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa në shtrirjen perëndimore termometri mesditës së sotme luhatet nga 9 deri në jo më shumë se sa 12 gradë Celsius. Nga 15-16 që kemi qënë gjatë fundjavës dhe ditës hënë. Cila do t'jenë tendencat e motit për 3 ditët në vijim. Do t'kemi gjatë ditës së nesme një ftoje të mënjeshme të kushteve të motit. Temperaturat -4, -5 në zonat malore. E njëjta situatë do t'vijoj mëngjesin e sejntës, po ashtu edhe të premte me një rritje të lehtë të temperaturave. Por nuk do t'jetë njëjta gjë në orët e mesditës, aty ku kemi nesër një rritje me 2-3 gradë, po ashtu një rritje më të lehtë dhe graduale kemi nga të njëjtën dhe gjatë të ditës premte. Për ta përkufizuar për 3 ditë në vijim, mëngjeset dhe orët e natës do të jenë të ftohta, ndërsa në mesditë do të jetë relativisht ngrohtë. Kthjellime në të gjithë territorin shqiptar, kthjellimet fillojnë që sot pasdite në veri dhe gradualisht deri në mbrëmje në qendër dhe më pas gjatë ditës së nesërme do të kemi një ditë e cila fillon e kthjellët dhe shumë e ftohtë Blendi dhe Aulona. Më e ftohtë dhe më e ndjeshme është në veri dhe në zonat malore, më pak ndihet i ftohtë në zonat e ulëta dhe bregdetare përfshirë dhe kryeqytetin. Megjithatë, krahasuar me këto ditë që ne kemi kaluar, mëngjesi i nesërm është për një xhup goxha të plot. Ah, ja, shikon. Dhe më thonë do të jetë kohë mirë, po zgjat vetëm 2 ditë. Kaq. Aq. Po mirë, ja, të paktën parashikimet nuk janë për këtë vlenjë që të marrim masat edhe të vishemi më mirë. Faleminderit Tanja, shihemi më shumë pak më vonë me më tepër informacione këtu në programin tonë.